Prezantoj me Suela Bakon, ajo është aktore shumë e njohur e vendit ton, një mikeshe e programit. Suel, faleminderit që pranove ftesën që ti jesh sot me ne. Edhe pse në një periudhë shumë të ngjeshur duhet ta pranojmë me ngarkesat e punës. Është periudhë e ngjeshur por entuziaste, le të them, optimiste, për sa kemi përpara dy performanca, madje nesër janë të dyja në një ditë. Se si doja bëni ju e dini. Është lodhja ëmbël. Nuk thash më kohë të prezantoj, ju prezantoj me Suelën, sepse në fakt do të flasim në këtë çast me Suelën për një shfaqje e cila do të jetë pikërisht në Teatrin Kombëtar, apo jo? Në datën një, duke nisur nga data 11 janar, të prezantoj me babain. Prezantoj babain. Të prezantoj babain, një shfaqje e cila mbledh një kast aktorë shumë të mirë, do të thoja unë, edhe pse jo të shumë në numër. Po, është vërtet jemi kast aktorë duke futur dhe veten këtu tani, mos bëjmë kot si modeste, të mirë, në një komedi shumë interesante, shumë të këndshme, angleze, shumë fine, shumë elegante, as pak e tepruar, as pak banale, si që jemi mësuar shpesht të dëgjojmë për kundrazi, shumë e fisme, me një vënie në skenë, regjizur shumë të dashur për mua sidomos, sepse më pëlqen shumë ky lloj teatri nga Adelina Muça. Është një teatr që mund të quhet edhe teatr dhome, ku publiku ne kemi gati mes nesh, duket sikur i drejtohemi publikut ndërkohë i drejtohemi njëri tjetrit partnerëve në skenë. Është shkruar nga një autor anglez dhe është një pjesë me shumë çmime ndërkombëtare. Alan Ayckbourn është autori. Ju e merrni me mend vetë se sa fin është humori anglez dhe se sa lezetshëm përthithet nga publiku kjo komedi. Po mos ndoshta ne shqiptarët jemi mësuar me një tjetër lloj humori, jo aq të rafinuar, ndoshta sa anglezët ndonjëherë. Të them të drejtën, neve kemi dhënë disa. Sa është përshtatur, eksakt, sepse ne kemi dhënë disa herë të shfaqe dhe publiku e ka përthitur në një mënyrë të shkëlqyer. Së fundi ishim në shtator në Coco Fest, morëm pjesë atje në festivalin që organizon Zamira Kita, një festival më të rëndësishme, duhet thënë, të teatrit dhe komedisë mbarëkombëtare. Dhe publiku ka duar trokitur për minuta të tëra dhe ka buzëqeshur gjatë gjithë shfaqjes dhe ka qeshur me ovacione dhe gjithashtu ka ndaluar dhe ka duar trokitur duke ndërprerë shfaqjen. Kështu që nuk kam dyshimin më të vogël që të përthithet bukur nga publiku dhe që është një komedi e cila në fund fare të bën optimist për jetën. Domethënë kemi një tuf karakteresh shumë interesant, kush hiqet si shumë i mençur, kush hiqet si shumë budalla, por në fund fare kuptojmë që të gjithë hiqen. Edhe ai që kishim menduar që është madje mbase më budallaçka që i bie ti personazhi. Vërtet. Rezulton ti personazhi më i mençur në atë mes. Edhe për këtë arsye edhe e dua shumë Sheilën. Më ka dhënë shumë kënaqësi, po jashtë zakonisht shumë kënaqësi. Është shfaqja e saq që do të vendoset për nga numri? Janë bërë disa shfaqje. Duhet të bërë rreth 10 shfaqje, 12 shfaqje. Dhe rikthehet në Tiranë, për herë të parë është në Tiranë. Është i njëjti emocion. A, për herë të parë është në Tiranë? Në Tiranë është për herë të parë, po, është premier të mërkurë në orën 7 dhe vazhdo në deri të djelen në orën 7 në Artur Binë, salën e madhe të Artur Binës. Fantastike. Ndërkohë, unë jam kuriozit të di, është i njëti emocion kur një shfaqe rivihet njësoj si kur se ke atë premierën e madhe për herë të parë kur delë pas shumë provave, 2 muaj zakonisht, ndoshta 1 muaj zjasin provat. E disi është puna, Ariol, është e çuditshme çfarë ndodh me aktorin, ose të paktën çfarë ndodh me mua para një shfaqje, sidomos ku ka një shkëputje të vogël, është të duket përsëri premier, të duket gjithmonë premier, sepse paniku është i njëjtë, ankthi është i njëjtë, përgjegjësia është po e njëjtë, dhe ti për fatin tim të mirë, unë dua të bëj gjithmonë më të mirën, dhe publiku është gjithmonë i ndryshëm, por edhe ti ke ambicien për të bërë gjithmonë më të mirën, edhe mundësisht për të bërë më mirë se sa ç'ke bërë për shembull në Korç, unë jam vlerësuar me çmimin aktora më e mirë protagoniste për këtë rol, edhe prap kam një ambicie që të kem mundësi të bëj një shfaqje më të mirë se ajo e Korçës, sepse ajo e Korçës gjithsesi ka qenë pak e ngurtë në kuptimin që me një komision shumë të zgjedhur, që ishin edhe juria e festivalit, me një publik shumë të zgjedhur, sepse ishin mbledhur aktorët më të mirë në vend, edhe përgjegjësia sigurisht është e madhe dhe ti fillon edhe të kap një lloj paniku dhe e kam përjetuar atë si premier. Ndërkohë që ndjej që më ka kapur një ankth për nesër në Tiranë, ti është një përgjegjësi karshi njerëzve të mi dhe karshi atyre që nuk e kanë parë akoma shfaqen, por edhe karshi atyre që nuk i njoh fare,
Po që ndjekin shfaqet e mia edhe që vlerësojnë shfaqet ku luaj. Suelti, je një grua shumë e mençur. Si është për ty një zonjë kaq e përgatitur që të hysh në rolin e një si e përshkruaj personazhin tënd në thojza budallaçke? Ta thash edhe e kam shumë sinqerisht këtë që më ka dhënë kënaqësi të jashtëzakonshme. Ne shpesh ndodhemi më shumë se shpesh ndodhemi në situata të tilla kur duhet të luajmë budallajin. Se zgjedhim, apo sepse rrethana na e dikton një gjë të tillë, apo sepse s'kemi një mënyrë të tjetër për të reaguar, se jemi të zotë reagojmë në një mënyrë tjetër. Dhe them të drejtën, sigurisht që jam bërë pjesë edhe unë e këtyre situatave. Dhe i kam bledhur të gjitha situatet e ngjashme që më kanë krijuar këtë lloj qasje ndaj të tjerëve dhe ndaj fenomenit që ndodh, atë të luajtur në asaj budallaçkës, asaj që s'merr vesh. Por ndryshe nga unë që s'kam pasur mundësi të tregoj që unë e mora vesh çfarë ndodhi, e kuptova që po ma fusni nga pak, po s'ka problem. Sheila në fund fare e tregon hapur që e ka kuptuar gjithçka, vetëm se me shumë elegancë. Edhe problemi më i madh është nëse të tre e trajtojnë Sheilën si të paditur deri në fund të shfaqjes. Në fund të shfaqjes është Sheila ajo që jongleron si Filipin bashkëshortin të luajtur nga Gentian Zenela, ashtu edhe Gjinin të dashurën e bashkëshortit, luajtur nga Alesia Gjemala, edhe Ervinin të fejuarën e Gjinit, më fal, fejuarën. Gregun të fejuarën e Gjinit, të luajtur nga Ervin Doko, dhe unë e shijoj shumë këtë pjesë, sidomos kur vjen momenti që duhet të tregoj që unë kam kuptuar gjithçka, më kënaq fare. Ajo është pjesa ndoshta që më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë se marr hak për të gjitha rastet kur nuk kam treguar dot që shiko, unë jam në diënit të kësaj që po luaj, por do ta gjej vetëm publiku në këtë shfaqje mendon? E gjen veten në secilin nga karakteret. E gjen veten të gjitha gratë në këtë shfaqje, të cilat nuk kanë mundur dot apo u është dashur të luajnë budallaçkën shumë shpesh në marrëdhënie ndërpersonale brenda çiftit të tyre. Eksakt, prandaj merrti kjo pyetje, sepse është një fenomen që fatkeqësisht shihet në Shqipëri. Shumë shpesh gratë ndjehen të detyruara të bëjnë sikur skuptohen për të ruajtur familjen, për të ruajtur harmoninë, le të themi, apo edhe për të iksajnë ambientin punën, na duhet shpesh të bëjmë kështu sikur, sepse duhet të ruajmë këtë harmoninë në thojza. Që kohët e fundit është bërë gati-gati e shtirur shumë, dhe gati-gati frustruese, po s'ka problem. Jeta vazhdon. Jeta vazhdon, gjej veten në teatr gjithsesi. Nëse shkojmë edhe shohim të shfaqje e cila do të jetë në data të limituar, kujdes vetëm për 5 net, apo jo? Nga data 11 janar. 12, 13, 14, 15 janar, në orën 7, në Artur Bina, në salën e madhe. Në orën 19:00 shkoni një çik më përpara, të merrni atë biletën tuaj. Por rezervimet kanë filluar dhe duhet të thonë që janë shitur shumë bileta. Janë shitur. Atë, po flisja me regjisorin Adelin, thash mua do më mbash dy bileta, thash të bëhet ça të bëhet, sepse dua tjetër që të vi tashok. Mezi po pres të vi tashok. Komedi, vërtet kam shumë dëshirë. Mezi po pres të gjithë, sepse vërtet e kënaqem shumë kë kësaj. Komedi të ecin shumë, kam përshtypjen në teatr, njerëzit kanë qejf, edhe ata që ndoshta nuk janë gjithmonë dashamirës të teatrit ose nuk e frekuentojnë shpesh, te komedit nuk bëjnë kompromise, shkojnë edhe duan të qeshin. Po, për hirtë së vërtetës po. Domethënë e preferojnë shumë. Ndërkohë tregu pak Suela, është e rëndësishme për aktorin kimia me regjisorin apo regjia është një rol i caktuar që gjithsesi është aty për të bërë një detyrë caktuar ashtu sikurse te aktor. Mendojnë që ka të bëj... Unë besoj që po. Kjo Livia... Duke qënë edhe në anën e regjizores, edhe si aktore, besoj që kimia ka të bëj, ose atmosfera që kryon regjizori ka të bëj shumë. Për fatin tim të mirë, Melinën njëhemi, Madelina Muçën, regjizorën e shfaqjes, njëhemi shumë herët, dhe kemi një marrëdhënie të prëmtshme që funksionon shumë mirë, pamarsi se nuk kemi aq prezente në jetën e njëra tjetrës, por ne e dim shumë mirë që kuptohemi, që kur bëni bashk, funksionon. Po, funksionon, funksionon. Dhe me thënë të drejton, është shfaqja e dytë që unë punoj me Adelinën, që ka marrë një kënaqësi po aq të madhe dhe në të parën, pamarësi se këtu është një tjetër gjë, kemi bërë një shfaqje në Durrës, Muzat, quhej, mbështetur mbi poezi të antikitetit, edhe unë kam qenë, le të themi, krye muza, dhe ka qenë përsëri me një koncept dhe vizion shumë të dashur dhe të ngrohtë dhe shumë pranë njeriu, le të themi. Dhe
ajo që më pëlqen ke Adelina është pikërisht kjo. Lina është afër njeriu në vënet e saj në sken. Domethënë nuk është një regjizore e mashtapeve të mëdha, le të themi, apo e skenave të mëdha me skenografi të mëdha, por merret shumë me njeriu. Dhe mua më pëlqen shumë edhe si regjizore edhe si aktore. Më pëlqen shumë që subjekti kryesor të jetë njeriu, të jetë aktori. Dhe gjithçka tjetër është në funksion të tij dhe jo të jetë një fasadë ku aktori humbet aty edhe s'di se ç'bën. Nuk dihet se ç'bën. Ndërkohë, më tregu pak Suel dhe ma shuaj pak këtë kuriozitet. A funksionon sot teatri për aktorët, për aktivizimin e tyre në rolet të caktuara edhe përmes miqësive, më tepër se sa ndoshta përmes meritës ose pra, ose më sakt, a ecin sot miqësit për të marrë më shumë projekte në teatr? Që do të thotë, në gjopë se unë kam shoqë suelën... A të tapish pa këndrën tënde dhe të them që sot ecin miqësit për të marrë më shumë para në teatr? Është pak më e idhur se kjo që thonë juve. Unë nuk jam me thënë të drejton, nuk është e theme në një knajësit madhe, as me në një këshu. Nuk ndihem shumë nderuar me këtë, por nuk jam pjesë e as një klani teatror. Ke bërë mirë apo ke bërë keqë? Si të ka rezultuar? Nuk bëjtë të ndryshe. Pastaj, nëse kam bërë mirë apo kam bërë keqë, duhet të mbërri në fund të jetës, për të thënë kështu apo ashtu. Ajo që ditë tem është që unë ditë të punoj fort, të japë maksimumin tim, të bëjmë të mirën time, të përshtatem me çfarë do lloj komuniteti teatror të mundshëm, dhe jo vetëm teatror, të përpiqem të dua maksimalisht ata me të cilët punoj, edhe kur e gjej këtë dashuri, edhe kur ma kthejnë këtë dashuri, edhe kur nuk ma kthejnë, por nuk funksionoj dot ndryshe. Përsa i përket kësaj në lidhje me miqësit, pastaj mbase përtej kësaj që ekziston kjo që sapo thash, duhet të ekzistojë edhe në një kombinim jetë gjatë teatror i cili ka pasur sukses dhe i cili vazhdon të kërkoj këtë sukses në atë kombinim të hershëm që patjetër që e kemi prezent, domethënë pa dashur të nënvizojë në një apo disa që në fakt, për të thënë edhe një të vërtet tjetër, është bërë një mbijetesë shumë e vështirë, mbijetesa profesionale në teatr sot. Shumë e vështirë. Të kam parë edhe si regjizore në film të jemi, sinqert, në teatr nuk e di kanë qënë të shumë të shfaqe që... Kam bërë dhe një shfaqe si regjizore në teatr, kam vendosur 3 grade me sugi. Ka qënë një përshtatje, një vepre japoneze, të cilën e dua shumë, një novel japoneze Yasushi Inoue, përkthyer këtu Tri Gra, ndërkohë që në titullin original është Pushka e Gjahut, Çiftja. Ato janë, në fakt, e dua shumë atë vepër, e zakonisht shumë. Janë tre gra që kanë lidhje me... Është vendosur në... Po, është vendosur, kemi dhënë shumë shfaqe, është vendosur premiera në teatrin eksperimental në salën Goethe. Luaj tre personazhe, gati katër personazhe vet, kam pastaj është Romir Zalla që luan në shfaqe gjithashtu dhe Anila Muçaj. Shfaqja ka qenë shumë afër kësaj lloj atmosfere që krijon të prezantoj babain, ka qenë një shfaqje dhoma. Publiku ka qenë shumë afër, imagjinoni e konceptova si një teatr brenda teatrit ku një çift, një regjizore dhe një aktore po vendosin në skenë shfaqen për të cilën në fakt flitet. Dhe sfida e të përpjekurit me tre karakterit të ndryshme, ku është e dashura, gruaja dhe vajza e të dashurës, se personajit Misugit, që luaj nga Romir Zalla, bën që të përplasen bashke dhe të konfliktohen në regjizori me aktoren për të mbërritur më të mirën. Besoj që ka qenë një sfidë teatrore e realizuar, shfaqja është ndjekur shumë, unë jam shumë e lumtur që e kam realizuar, me zi që pres të përsëris këtë eksperiencë në teatr dhe të ke mundësi të vendos një tjetër shfaqje përsëri vet. Jam duke menduar dhe besoj që do t'ja dalë në të ardhmen të afërt të vendos një shfaqje tjetër. Të vendosësh një shfaqje në teatr. Të pëlqen ama si aktorët kanë parë të aktivizuar pafundësisht herë. Si regjizore thash, po. Mos do të thotë kjo se t'jep më shumë kënaqësi pjesa e aktrimit apo do të thotë se për të bërë regjizori një shfaqje kërkon më shumë burokraci dhe derisa të merret projekti dhe derisa të jepet mundësia? Është bërë jashtëzakonisht e vështirë, të ja dalësh mbahen, sidomos në film, për të realizuar, për të mbërritur tek pika e realizimit, se për të realizuar mbas asaj që vështirë saqë është rrugëtimi për të vajtur deri tek financimet. Kjo është pika më e rëndësishme e realizimit. Por e di si jam
Edhe si jam ofruar unë ndaj regjis, Ariola, jam ofruar sepse kisha nevoj uri dhe etjet madhe për të luajtur vetë. Dhe duke qënë se na duhet të punojmë, edhe unë atë kohë punoja në televizion, shumë kohë dhe shumë orë, si regjizore, nuk isha do të pran komunitetit, nuk isha do të pran teatrit, nuk isha do të pran filmit, sepse aq është koha. Dhe u afrova me dhunë, bëra një master në regji filmi, për të afruar komunitetit me dhunë, për të futur me luk puca, për të qenë prezente. Dhe sa më shumë që studioja në master, aq më shumë kuptoja që më pëlqente shumë, se kisha kuptuar kur që më pëlqente shumë të realizoja një film, apo të vizualizoja një histori, apo të shikoja se si mund të zbërtheheshin figurativisht konfliktet caktuara, dramat caktuara, personazhe dhe karakteret caktuar. Eksperienca si aktore besoj që ndihmonte shumë në zbërthimin e karaktereve dhe në marrëdhënieve me aktorët, por gjithsesi kjo është shumë specifike edhe subjektive, dua të them, sepse është një marrëdhënie mbase, unë vendos në të bëj me aktorët gjithçka që më ka munguar, apo që kam dashur që regjizorët të vendosin me mua kur unë kam luajtur. Nuk e di sa e qartë jam. Shumë interesant. Dhe për këtë arsye besoj që kam një marrëdhënie produktive me aktorët. Dhe për hir të së vërtetës, në gjithë realizimet e mia në kinema, aktorët ja kanë dalë të kenë performanca shumë të mira, madje disa prej tyre të shkëlqyera. Jo vetëm fal punës time, pa tjetër fal talentit të tyre, po jo gjithmonë aktori mund të japi më të mirën. I duhet të krijuar një... Në nuk ka, po... I duhet të krijuar një rrethane caktuar për të dhënë më të mirën dhe... për të kthyer ke pyetja juaj në lidhje me... Si që tashmë ne dashuroj të luaj. Akoma nuk kam arritur në atë pikë të karierës time, apo të jetës time profesionale, apo time si person për të ndarë, apo për të hequr dorë nga ndonjëra prej këtyre. Ka njerëz të afërt që më thonë ti duhet të ndash mendjen, duhet të merresh me këtë apo me atë. Unë akoma nuk e ndjej apo një gjë të tillë. Mbase shumë shpejt nga nevoja apo nga lodhja mund të vijë që unë të them stop, të të merrem me njërin apo të të merrem me tjetrën. Por përsa akoma nuk jam ngopur dhe nuk kam dhënë maksimumin tim tek interpretimi dhe tek aktrimi, mendoj që kam shumë brenda vetes, edhe mund ta them këtë fort pas një lloj rezerve, kam shumë edhe mund të jap shumë. Deri sa pa ungopur me këtë, vështirë se mund të heqë dorë, të më drejten. Suela, du të pranojmë që mbi emri jot po kërcënohet nga një emër tjetër i rëndësishëm që po del në tregun muzikor, si kurse besoj keni dëgjuar të gjithë, si kurse Arsi Bako, ti ke një lidhje me Arsin, apo jo, ajo po bën një rrugëtim shumë të bukur. Sa më vështirë se ke qenë në rrugën e Arsit? Nuk e di. Arsi është një yll. Është realisht një yll, ë? Arsi është një yll dhe mua më jep një kënaqësi të jashtëzakonshme kur ajo është në skenë. Është për t'u habitur, edhe ja kam thënë, edhe kam thënë edhe publikisht, po e përsëris, është për t'u habitur qëndrueshmëria e saj në skenë, pesha e saj në skenë. Mënyra se si ajo imponohet pa lëvizur centin nga standardi i saj vokal. Dhe ndonjëherë them, si ka mundësi, unë nuk e kam pasur dot atë besim aq herët. Jo se s'kam besuar ke vetja, po sepse nuk e di, gjithmonë kam pasur pikpyetje, gjithmonë kam pasur... Mund tjetë edhe për shtypje personale kjo, po ke publiku nuk reflektohet, ose... Absolutisht, ajo pa tjetër që përjeton emocionalisht, por në base në këtë pikë ndryshojmë edhe unë përgjithsinë kam shumë më të madhe, ndërkohë që ajo e lëshon më të mirën e saj, gati pa u konsumuar fare, po sigurisht që dhe ajo konsumohet. Jam shumë e lumtur që ka pasur këtë rritje kaq të shpejt, shpesoj shumë që të vazhdoj më lartë, por duhet të thënë që Arsi është, nuk është kaq. Arsi nuk është një këngëtar, Arsi po studion aktualisht për arkitektur. Arsi ka shumë talent në të pikturoj gjithashtu. Është një vajzë për sëmbari, ashtu si që keni parë, është një vizetarë shumë të lartë. Urdo? Në aktrim do e merin do njëherë nëse do ishe regji e një... Nuk e di, të në të drejtën. Se këtë estuar. Nuk e di, mbase po, mbase ajo s'ka nevoj fare për këtë hapsirë, sepse ka hapsira bolë për të shprehur. Po, fëmijët e tu do t'i merin do njëherë nëse do duaj roli një adoleshente, i adoleshenti në... Unë fëmijët e mi i kam marë shpesh. Po, në backstage. Dhe në momentin që vajza u rritë. Djali ka qënë vetëm njëherë, kurse vajza ka qënë në disa prej produksionave të mija. Kam arritur një pikë që them që kam bërë pak gabim, duke e angazhuar kaq shumë, sepse i kam futur
gjak të shiren, sepse kjo puna jonë është si të biesh në dashuri. Të më thënë, kur të bie në kokë, dashuri e verbër që shë pastaj. Nuk ka zot nëna që të ta heqë nga mendja dhe deri diku ja kam dalë me vajzës, me vajzën që të ketë këtë qasje ndaj këtij profesioni, po përpiqem shumë që ta shty për diçka tjetër që ajo mund të bëj shumë më mirë shumë gjërat e tjera, duhet pa tjetër të bëj shumë gjërat e tjera, dhe pastaj, në gjdo moment të mund, që ma jo le të bëj edhe aktoren. Nuk është një teren i leht. Unë nuk kam iluzione që profesionet e tjera kanë terenet leht, ajo, absolutisht. Por nëse ka një teren të vështirë, është pikërisht kjo jone. Sepse nuk është si kënga, për shumë, që është arsi me vetën e saj, futet në dhomë, këndon, tu ke të bësh me, po. Bën maksimumin. Ke të bësh me një ansambl. Je pjesë e një ansambli. Ose do bësh pastaj shfaqje solo. Gjithjetër. Po kjo është kjo është një profesion që kërkon. Lufta është e egër, lufta është e padrejtë shumë shpesh, talenti nuk mjafton. Shumë shpesh duhet të dish të bësh gjërat e tjera. Kjo është një talent të cilin e ke ose se ke. Edhe kjo është. Dhe me që kam parë fëmijët e mi nuk e kanë, se kanë kujtin gjajnë, do më thënë, ne ecim drejt. Por deri tani të ecurit drejt, puna, talenti për kushtimi nuk nga ka lënë baltë. Kështu që shpesoj shumë që ne të kemi mundësin të bëjmë maksimumin tonë, të japim më shumë për publikun, të japim më shumë për veten tonë. Dhe fëmijët gjithashtu të kenë më shumë se kaq hapësirë për të shprehur. Mesazhi ishte shumë i mirë. Po një mesazh kemi edhe për gjithë publikun. Në datën 11 deri në datën 15 janar do të keni mundësi të shkoni në teatr për të parë shfaqjen Të prezantoj babai. Në orën 19:00 në teatrin kombëtar do të keni mundësi të shihni një kast aktorësh fantastik me regjinë Adelina Muçës dhe një komedi që me siguri do të na mbajë të mbërthyer për aq kohë sa do të jetë. Unë premtoj këtë. Nuk e premtoj shpesh, kështu e premtoj që do të jetë komedi shumë e bukur. Na ke dhënë fjalën, këtu do të jemi se ti je një mikeshe e programit, do kështu që do të kemi përsëri Suela. Nuk e dia të komplimentova në fillim programit, por duket shumë e bukur. Ti gjithmonë më shumë më thua shpesh. Sa mirë që më thua shpesh. Si duket më vërtet fal, fal gënjorës tua që është shumë e mirë. Faleminderit shumë dhe njerëz të shumë kënaqëse. Ishim me Suela Bakon këtë pjesë të programit ton për të folur për komedin, vetëm pas pak do të flasim për astrologjin. Do të jemi me astrologen Merigjini, e cila do të na bëjë një përshkrim të muajit janar për secilën nga shenjat.